për atë pjesë. E, aty më ngec edhe mua goshta. Ama ideja është se e ka pas edhe ajo shok dikon. Po po, ama unë kjo. Po më po, me ato do e fliste patjetër, po pse intereson shumë vëlla, ti ke një fiçon super të mirë. Kan fol you are new story, new thing. Ka fol atë. Se po kthen plot. Se po kam dopjo me rak se si mund të ketë dal ndesha. Që të reagimi më kujti jo, plasë, për si njërzore, të dalë ndeshja. Njërzore. Roza, ti që këtë të sakrifiku vete një izolu, jer, ty të tamar është me i natë këtë gjë, tu është qilpësina së më ka merituar kur. Këtë gjithë shka ndodhë, ka ndodhë gjithë shka. Ju në lidhë këto, ju në dalë jashtë, ju në këtë prapë me lidhjet e veta. Po, po. Ka ndodhë këtë Big Brother. Po, dhe gjo, meriton. A po më kuptan? E gjitha kjo mbyllet vetëm me një fjali. Jam treguar njëri me instikte njërzore. Po, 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 du me të marrë shemë. Dhe mos kujtoni se unë jam aq budallaq që sa që se di që rrethojmë me kamera atje. Po, ti e shumë zgjuar, zemër. Ti e shumë zgjuar. Po, unë e di që rrethojmë me kamera. Sara, ti e shumë zgjuar. Iku kjo. Edhe tjetra, ju po më thoni që jeni ndarë nga eksi dhe si jeni futur kur në Instagram për ta riparë njërë tjetër? Never! Kur t'jalë shaj... Jerë për jashtim atërë. Kur t'jalë shaj ujina? Atëre, ose për rëgjeni ose jeni 1% që i popullësis. Kam derë të lëshoja ujnë. Si t'ja lëshoja ujnë. Jeni, ose po gënjeni, ose jeni 1% e popullësis. Të gjithë ne njëherë në jetë jemi këthy eksit dhe kemi pa. Atëre, o t'jo po gënjeni, ose... Kërë shef një Instagram, mund t'jem fut një Instagram me pas e sa keqë është. Po je fut pra ma, aja së shtistik njërzor me pëtë shoqën para kamerave, ma baptar. Qa lidi ka, uska një telefon me e pa, o, fitoj, sfitoj. E kishë me merak me ditë, fitoj, as fitoj. Para kamerave. Ka ndodhë diçka, të cila, unë e di që mund t'ket diku prap dhe të ndisha t'jeshtë fajtore për dytë njerë. Po t'a vëshëre dhe të ndihë me ligje, t'i si apë cilë mojete. Bravo, exekutiv. Ja, ja, ko. Qa do që full në më të rëfimit është shumë transparente? Qka nëse e klip, veç ka dollë në internet? Edhe me dhejtë shkurt, me adotën që ishte, i kishorë droni, edhe unë s'di gjo. O lala, ishtë jetë mua bet, gjëja më e mirë që bë një femër, po po thëmë, për shembo, nëse kjo i kështë të ndonë të rëfimit, po që ka kalu. Si do mos kërë është një gjëpezu, dhe të njef një të ri, gjëja më e mirë që bë një femër të vënë në DNA, të regon dhe atë dërse në shpis ku e ka. Po bra, që ta dish, nga unë zvjen gjë, po po të erdi filan jeton filan vend, me rëvishma të jo me mu, nga unë zvjen gjë. Këto bën femrat zemra, ku i nisi gjoje të re, dhe nuk e grunë, veç pse unë djenë të një spark, dhe dinim që mund të filon, të e kam ullë të djalin atje, kam të një, dy, tre, katër, pes, kjo jam unë, kaq. Kam këtë, kam këtë, mund të ndodhi kjo, mund të ndodhi kjo, mund të ndodhi kjo. Pa e ke pa, a ke thonë që... Se i mi ljojë me ka shikletë e më burë. Ha? Gazi, ti ke vajzë vetë? Bërë shoka. Thank you.